Shqiptarët, një kom që mund të bëjmë rekulli. Nëse Shqiptarët do të tregonin të njëtën bështetje për Shqipërin, ashtu si për skuadrën kombëtare, atëherë Shqipëria do të ishte një vend me zhvillim 1000 vjet për para. Asnjë Shqiptar nuk do të largohej nga vendi i tij, por për kundrazi, të huajt do të dëshironin të jetonin këtu. Është koha që Shqiptarët të kthehen dhe të rrezojnë korrupsionin, të marrin kontrollin e vendit në dorë dhe të mbështesin vendin e tyre, tokën e të parëve tan, për t'u rikthyer elitar si kemi qenë dikur në këtë rajon. Shqiptarët kanë treguar gjithmonë një pasion të veçantë për skuadrën kombëtare të futbollit. Ky pasion, që ka përcjell çdo dallim politik ose social, na kujton se kur bashkohemi për një qëllim të përbashkët, mund të arrijmë gjëra të mëdha. Por imagjinoni sikur ky entuziazëm dhe mbështetje të përqendrohej edhe në drejtim të vendit ton. Korrupsioni, pengesa kryesore. Korrupsioni është një nga sfidat më të mëdha që përballet Shqipëria sot. Politikanët që kanë qenë në pushtet për dekada të tëra, shpesh janë cilësuar si dordoleca dhe hajdut të kombit. Është koha për një ndryshim. Populli shqiptar duhet të marrë frenat në dorë dhe të kërkojë llogari për çdo akt të padrejtë. Duhet të ndalim korrupsionin dhe të vendosim një standard të ri të transparencës dhe përgjithshmërisë në qeveri. Kjo kërkon një angazhim të përbashkët dhe një vullnet të hequrt nga të gjithë shtresat e shoqërisë. Rinia e ardhmja e kombit. Një nga asetet më të mëdha të Shqipërisë është rinia e saj. Por, shumë të rinj ndjehen të detyruar të largohen nga vendi për të kërkuar mundësi më të mira jashtë. Kjo është një tragjedi për vendin tonë. Duhet të krijojmë një mjedis ku të rinj të mos kenë nevojë të largohen për të kërkuar një të ardhme më të mirë jashtë vendit. Përkundrazi, duhet të ndërtojmë një Shqipëri ku mundësit janë të barabarta për të gjithë dhe ku secili mund të realizojë ëndrat e tij. Arsimi dhe infrastruktura. Investimi në arsim dhe infrastrukturë është thelbësor për zhvillimin e vendit. Një sistem arsimor cilësor është baza për krijimin e një shoqërie të ditur dhe të aftë për të përballuar sfidat e së ardhmes. Infrastruktura moderne, nga rrugët dhe urat deri te teknologjia dhe energjia e rinovueshme, është çelësi për zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien sociale. Shqipëria ka potencial të madh për zhvillim në këto fusha, por kërkon një angazhim të vazhdueshëm dhe të mirëmenduar nga ana e qeverisë dhe sektorit privat. Roli i diasporës. Diaspora shqiptare ka një rol të rëndësishëm për të luajtur në zhvillimin e vendit. Shqiptarët që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit kanë një potencial të madh për të kontribuar në zhvillimin ekonomik dhe social të Shqipërisë. Investimet nga diaspora, transferimi i njohurive dhe përvoja e fituar jashtë vendit mund të jenë katalizator të rëndësishëm për zhvillimin e vendit. Duhet të krijojmë mundësi dhe mekanizma që të lehtësojmë këtë bashkëpunim dhe të përfitojmë sa më shumë nga ky potencial. Trashëgimia kulturore dhe turizmi. Shqipëria është një vend me një trashëgimi të pasur kulturore dhe historike. Ky është një tjetër aset që duhet të shfrytëzojmë për zhvillimin e vendit. Promovimi i trashëgimisë kulturore dhe historike, zhvillimi i turizmit dhe investimet në këtë sektor mund të jenë një burim i rëndësishëm të ardhurash për vendin. Turizmi i qëndrueshëm, që respekton mjedisin dhe kulturën lokale, mund të sjellë zhvillim ekonomik dhe të krijojë mundësi të reja pune për shqiptarët. Kthimi i krenarisë kombëtare. Mbështetja për vendin ton nuk duhet të jetë vetëm verbale, por edhe konkrete. Duhet të investojmë në arsim, infrastrukturë dhe teknologji për të siguruar një të ardhme të ndritur për brezat e ardhshëm. Vetëm kështu mund të rikthejmë elitën që kemi qenë dikur dhe të bëhemi një model për vendet e tjera. Shqiptarët duhet të kthehen në rrënjët e tyre dhe të rikthejnë krenarinë kombëtare. Me mbështetje të vërtetë dhe të përbashkët, ne mund të bëjmë Shqipërinë një vend ku çdo shqiptar dëshiron të jetojë dhe ku të huajt dëshirojnë të vinë. Vetëm atëherë, Shqipëria do të mund të fluturoj si një shqiponje e lirë dhe krenare mbi të gjitha sfidat që e presin. Kjo është një thirrje për të gjithë shqiptarët, brenda dhe jashtë vendit. Le të bashkohemi për të krijuar një Shqipëri më të mirë, një vend ku mundësitë janë të barabarta dhe ku çdo qytetar ndjehet krenar për të qenë pjesë e këtij kombi të madh. Shqiptarët mund të bëjnë mrekulli kur bashkohen për një qëllim të përbashkët. Le të jetë ky qëllim, një Shqipëri më e mirë, më e drejtë dhe më e zhvilluar për të gjithë.